Masa të atomike relative të elementeve kimike që gjenden në natyrë mund të gjejmë në tabelën periodike. Hidrogeni ka masën relative më të voglë nga të gjithë rreth 1, përderisa uraniumi konsiderohet të jetë me masën relative më të madhe nga elemente natyrore me vlerë 238. Elementet e renditura në sistemin periodik startojnë nga hidrogenit dhe posojnë rritje të masës atomike në çdo element pasues.